Ms. Krasnici Goodman. Rëfimi i Vasvije Krasnici Goodman në Kongresin Amerikan për përdonimin që jabën sërbet gjatë luftës të Kosovës, ka të rënditur Washingtonin. Në rëpëmi e uaj fërë më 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 Një valë e re reagime është ka njësur nga politikanët atjetët të cilët bashkë me gruan nga Komuna Vushtris, e ishë presidentën Antifete Jahjaga, dëgjua dhe dëshmine e lirë bytyqit të cilët Serbia javrau tre lezërit. Serbia Zhvillova një biset të mirë me ishë presidentën e Kosovës për krimet e luftës të kryera nga Serbet e ndyrë dhe askush nuk është i gatshëm t'i denoj ata. Ajo me të regoj krimet e luftës në veçanti dhunën seksuale dhe është me ës Të gjithë po punojnë për t'i vënë para gjyjgjit ata. Ata sërbë s'kanë zotë, Shpresoj të ketë më shumë presion bi ta. Nërko një kongresmen tjetër po prëndë hapa konkret të shëboave. Ne nuk do të arrojmë kurat që farë ju ndodhe juve dhe ne do të vazhdojmë të kërkojmë drejtësi për gratë e Kosovës. Në falni që komunitetin ndërkomtar ka dështuar në rastin tuaj, por Amerika nuk do të lejoj që një gjithë t'il të ndodhë tutje. Ajo që ka ndodhi të martën në Kongresin e Shteteve të Bashkuara në Komitetin për pun të jashtme në Kosovë për shijet si dit historike. Kjo në gjarje, kjo rëfim, kjo dëgjim, më nëjë që ka zhu një dimenzion ndërkëntar dhe ka ju uh, uh, ka dhënë vëmendit të veçantë krimeve të luftës të slapën i ku pëthuj se kanë qenë të harura edhe brenda, po edhe jashtë Kosovës. Andaj drejtëresha qendrës Kosovare për rehabilitimin e të mbjetuarve të torturës Feri Derushiti, dhe të serëfimet si kura i në Washington duhet të bëhen edhe në institucionet tjera në përbot. Mund tjetë në doshtë edhe në parlamentet tjera, me gjithat i betet Kosovës në të armën të përsaktoj një uh, hapa konkrese si mund të uh, konkretizohen dhe si mund të ndërshkohen këto krime. Si pas të dhenave nga fondi për të drejtën humanitare, gjatë luftës së fundit të Kosovës, janë vrarë është 13.535 persona. Nërka qende nuk egzistojnë shifra saksisht të prafërta të atyre që janë dhënuar seksualisht gjatë luftës mes viteve 1998-1999.